përshëndetje, miqtë e emisionit Insight. Ja ku po takojmë edhe kësaj radhe në televizionin Syrivision dhe në emisionin tonë me tema të reja. Kësaj radhe si temë kemi përgjedhur psikologun në shkollë. Dhe të ftuar në studio kam Gjevaire Balaj, psikologe e fëmijëve dhe adoleshentëve në organizatën Children for Tomorrow Kosova. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se vini. Atëherë para se të vazhdojmë bisedën tonë rreth kësaj teme, unë së bashku me kolegen tim të re Albana Gjoca kemi përgatitur dhe një histori tek fëmijët dhe nxënësit në përgjithësi për të na folur diçka rreth kësaj teme. Të ndjekim së pari historinë dhe kthehemi sërish në emisionin tonë. Miqtë të emisionit Insight, në kuadër të emisionit tonë kësaj radhe temë është pedagogja dhe psikologja. Kësaj radhe gjendemi në shkollën e mesme të mjekësisë Hyzi Zajmi për të marrë opinione se sa ju nevojitet një psikolog dhe një pedagog në shkollën e tyre. Qëndroni me ne. Të rregosh se çfarë roli ka psikologu në shkollë? Psikologu në shkollë ka rol të të ndihmoj nxënësve për ndonjë problem që kanë. Po të kishit ndonjë problem dhe të kishit psikologun në shkollë që funksionon, a do të kishit shkuar për ndonjë konsultim? Po, sigurisht në çoftë do kisha nevojë. Ardiana, mund të na tregosh sa është e nevojshme që në shkollën tuaj të keni një psikolog? Unë mendoj se është shumë e nevojshme që në shkollën tonë të kemi një psikolog, sepse mund të konsultohemi për gjëra të ndryshme për cilat kemi nevojë dhe padyshim është më rëndësi. Po ta kishit psikologën ju personalisht, a do të konsultoheshit me ta? Po, do të konsultohesha nëse do të kisha nevojë dhe padyshim se çdo njeri ndonjëherë do të ketë nevojë për psikolog dhe do të isha konsultuar, pse jo. Faleminderit shumë dhe sukses. Faleminderit. Mendoj se ka një rol mjaft rëndësishëm pasi që ka shumë gjëra të cilat na preokupojnë si nxënës, disa të meta dhe probleme të cilat mund të konsultoheshim edhe me psikolog, pse jo. A do të kishit dashur që të keni në shkollën tuaj një psikolog? Po kisha dashur dhe me dëshirë do të shkoja se për të gjitha ato probleme të cilat na preokupojnë dhe ka shumë gjëra të cilat mendoj se është mirë që të vizitojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Përshëndetje drejtor dhe mirë se erdhët në emisionin Insight. Përshëndetje edhe juve, ju falenderoj për vizitën në shkollën tonë. Mund të na tregoni pak sa është i rëndësishëm që të keni një psikolog në shkollë? Po sigurisht që prania ose prezenca e psikologit në shkollën tonë është masë e domosdoshme, është nevojë imediate. Qoftë kur është fjala edhe për pedagogun, po psikologi është masë i domosdoshëm. Duke pasur parasysh të them këtë, kushtet, rrethanat në çfarë jetojmë, numrin enorm të nxënësve nëpër klasë, problemet e ndryshme, qoftë sociale, qoftë edhe probleme tjera që janë prezente në mesin tonë, kujtoj se psikologi është i domosdoshëm. Jo vetëm në shkollat fillore, po sidomos edhe në shkollat e mesme. Kjo është praktikë që praktikohet edhe në vendet e perëndimit. Një psikolog është masë i domosdoshëm për secilin shkollë. Bile këto shkollat tona që kalojnë numërin 500 dhe 1000 edhe me 2000 nxënësa, psikologi është i domosdoshëm dhe kujtoj që Ministria e Arsimit duhet të ndryshojë diçka me ndonjë udhëzim administrativ dhe të futë në kuadër të ligjit për arsimin fillor dhe të mesëm që shkolla domosdoshmërisht ta ketë edhe psikologun. Disa shkolla të qytetit të Gjakovës e kanë këtë, edhe pedagogën edhe psikologun. A mendoni që një të ardhme të afërt edhe shkolla juaj duhet të ketë këtë? Po në kujtoj që pa përjashtim të gjitha shkolla duhet të kenë psikologun. Bile të gjitha të shkolla që kalojnë numërin 500 të nxënësve, e themon këtë si mendim timin, që duhet të kenë pa tjetër. Disa shkolla kanë ose pedagogën ose psikologën, po është mungesë në gjendë të përfshira të gjitha shkolla në këtë kuadër që resorin ose punën e psikologit që mund të ambulloj dikush. Nuk mund të ambulloj as kush, as arsimtari, as administrata, as drejturi, as zëvendës drejturi, as sekretari. Puna e pedagogit është punë profesionale dhe çdo ditë shfaqet nevoja për këtë punë, për këtë nevojë profesionale që të trajtohen edhe nxënësit, sepse
janë edhe traumat e luftës një pjesë që kanë kaluar dhe kushtet ekonomike e thash sociale kështu më radh. Faleminderit shumë për bisedën. Ju lutem, faleminderit edhe për juve. Gjindemi këtu në gjimnazin Hajdar Dushit të Gjakoves, të cilët tashmë kanë një pedagoge në shkollë që kryen funksionin edhe të psikologës, dhe jemi këtu për të parë se sa vërehet prania e saj në këtë shkollë. Ne duhet të jemi gjithsesi shumë të kënaqur që kemi pedagogën, sepse kemi më të vërtet nevojë për një pedagoge për të zgjidhur problemet të nxënësve, të cilët kanë shumë probleme që nuk mund të zgjidhen vetëm me praninë e ndonjë arsimtari ose me zgjidhje të tjera që ata i mendojnë. Ju personalisht, po të kishit një problem, a do të konsultoheshit me këtë pedagoge? Sigurisht që do të konsultohesha, sepse edhe unë si gjithë nxënësit e tjerë me siguri që kanë probleme dhe ato probleme duhet të zgjidhen në mënyrën më demokratike që është e mundur, kështu që sigurisht që do të konsultohesha me pedagogën. Po, sigurisht që jemi në DNI, sepse do të thotë ky lajm për punësimin e pedagogës është një lajm shumë i rëndësishëm për ne, për arsye se ne jemi në një moshë kritike, do të thotë në një moshë të zhvillimit emocional tonin, dhe për këtë arsye neve nevojitet konsultimi me dikë e cili do të thotë na udhëzon neve, përveç arsimtarit kujdestar normale. Po jam shumë e kënaqur, pasi që mendoj se kryesia e shkollës ka marrë një vendim shumë korrekt që të sjellë një pedagogë dhe psikologë në shkollë, pasi që në këtë periudhë, domethënë në periudhën e adoleshencës, kur nuk mund të marrim vendime të drejta apo korrekte, këta janë persona që mund të na ndihmojnë më së shumti. Atër zonja, Gjevajirën e ndoqëm dhe storen dhe fëmijet kanë japur mendimin e tyre për psikologën. Mund nga thoni sa është rëndësishëm që psikologu të jetë në shkollë? Do në thonë edhe storja po të regon që si duke të rritë veç pe kuptojnë dita ditës edhe kanë fillu më vedisu për rolin dhe rëndësinë e psikologu të në shkollë. Që të regon të shka që do në thonë roli psikologu të është mesë i mirë se ardhur për të rritë, specifikisht në për shkolla. Dhe më thënë në përgjësi, e pa marë parësysë se qëfar nivelin në shkollë janë duke filluar nga shkolla fillore tek meset dhe në përgjësi duhet të keni psikolog në shkollë? Pa tjetër, do më thënë ku flasim për psikologu në shkollë, atër mendojmë kontekst ma gjanë. Do thëmë duke filluar për shkolla fillore dhe të shkolla të mesme. Mendojmë që është shumë i nevojshëm shërbimi psikologut në shkollë. Dhe ku fokusohet më së shumë të puna psikologut? Puna psikologut në shkollë fokusohet ka një aspekt shumë gjanë. Ku flasim për rolin dhe punën e psikologut në shkollë, atër si pike parë flasim do në thonë për trajtimin ose intervenimin. Do në thonë ku intervenohet në raste që balafaqohen me problemet të ndryshme të sjelljes, probleme emocionale, rënjën mësim, probleme me ligjin, autoritetet. Do në thonë kjo është një punë direkte që bëhet, pashtu roli psikologut në shkollë është të punoj në parandalimin e programet të ndryshme në përshkollat të ndryshme. Rol tjetër që i takon fushës se psikologët në shkollë është pashtu që mendimin e psikologët në shkollë do në të forcuhet raportin ndërmjet mësusve, mësimdhënësve, nëzënësve dhe prindve. Do në thonë që shkollat e jetë një vend sa ma i mirë, sa ma i sigur për të mitë, mirë po një kësisht edhe për arsimtarët dhe për prindrit. Do më thonë nëse gjendet një psikolog në shkollë, atër të rëkënd që profesor, prindër dhe nëzënës mund të funksionaj në mënyrën më të mirë? Pa tjetër, do më thonë ajo është edhe një ndër detyrat e punës e psikologut në shkollë, që ta forcoj këtë rëkënd që në bashkëpunimin ndërmjet mësim dhënësit, prindit dhe nëzënësit. A ka raste ku edhe psikologu ndërhyn edhe në plan programet e, do më thënë, e profesoreve këtë rast? Në raste caktume, në momentin ku në klasa caktume kemi fëmi që kërkuin një trajtim më të veçantë, do më thënë atëherë me marraveshje me mësusin, me arsimtarin, është e nevojshme që mendimin e psikologut do më thënë të punohet edhe në kurikulin, do më thënë që një fëmi caktume të ndjek një kurikul caktume. Ju pasi keni dhe përvoj, dhe më thënë, organizatën Children for Tomorrow, na të regoni pak për projekte që keni bërë deri tani? Do më thënë, organizata Children for Tomorrow Kosovë është një organizatë jo qeveritarë që funksionon në Kosovë prej viti 2001,
si furt veprimit ka kryesisht fëmijët edhe adoleshentët dhe familjarët e tyre. Fokusohet kryesisht në dy fusha, domethënë njëra është trajtimi direkt i fëmijëve, adoleshentëve dhe familjarëve, ndërsa fusha tjetër është parandalimi, ku përmes projekteve të ndryshme psikosociale ofrojmë trajnime të ndryshme, programe të ndryshme psikosociale për fëmijë dhe adoleshent, do të thonë komunën e Gjakovës edhe në regionin në përgjithësi. Ndërsa sa i përket psikologut në shkollë, do të thonë në kuadër të organizatës Qendra më fortë moru, vitin e kaluar ne kishim një pilot projekt që aplikum në tri shkollat fillore të qytetit, që ishte në shkolla Ymërina, shkolla Zekria Regja dhe shkolla Femia Gani, ku tri psikologë ishim të kyç në aty dhe do në thonë një katër orësh një javë kemi shërbyer në rolin ose cilësinë e psikologut në shkollë në këto tri shkolla, ku jemi mundu që do në thonë të ofrojmë shërbimin e psikologut në shkollë në këto tri shkolla. Po, kur jemi këtu te këto shkolla, sa keni pasur bashkëpunimin së pari të profesorëve e deri tek nxënësit? Konsiderojmë që ka qenë një përvojë mirë për neve si ekip, do në thonë si organizatë, si staff, po mendoj që ka qenë një përvojë mirë edhe për mësimdhënësit edhe për shkollën tërsi. Ideja ka qenë që nështë fëmijët, mësimdhënësit të vedjesohen për rolin e psikologut, të kenë mundësin me marë informata për rolin dhe rëndësin e psikologut, për detyrat e psikologut në shkollë. Një kësisht kemi pasë një bashkëpunim edhe me prindë dhe komunitetin, do në thonë që prindë shpeqër ka në ardhë unë konsultu, lidhë me thmion, dhe mendoj që ka qenë një përvojë shumë e mirë. A me ndoni që mbi rolin e psikologut në shkollë duhet të hapen sa më shumë debate rreth nxënësve, se jo të gjithë kanë një mendim të njëjtë? Pa tjetër, mendojmë që profili i psikologut në shoqërinë tonë është një profil shumë i ri. Edhe për këtë arsye, një mënyrë vetme që me arrit një vedisim sa më të mëdha është përmes diskutimeve, do të thonë debateve të ndryshme të hapur ku marrin pjesë të rritë, fëmijët, prindrit, mësimdhënësit. Po mendoj na nuk mundem me ndihmu vetëm nëse diskutojmë me fëmijët ose me të rinjët, me adoleshentët, pa ndihmën edhe mësimdhënësve, pa ndihmën edhe të prindve. Do të thonë mënyrë që sa ta kuptojmë sa më drejt rolin dhe rëndësinë e psikologut në shkolla, atë duhet me pas debate që përfshijnë, do të thonë, kontekst pak më të gjan. Tani organizata ju Children for Tomorrow Kosova, cilat janë në projektet e fundit që po merreni? Organizata Children for Tomorrow ka një sëri projektesh. Do të thonë kemi projekte për fëmijët e shkolla fillore, do të thonë projekte grupore për mesartit ku fëmijët vinë dhe përmes këtyre aktiviteteve ju ndihmojmë fëmijëve që të përpunojnë situatat e tyre sa më mirë. Po ashtu kemi projekte edhe për shkollat e mesme për adoleshentët, që momentalisht i kemi projektin e teatrit, kemi projektin menaxhimi konflikteve dhe mediacionit edhe projektin multietnike. Do të thonë këto janë projekte që punojmë kryesisht në grupe, mirë po në kuadër të organizatës Children for Tomorrow kemi edhe dy psikologë që punojnë kryesisht me trajtimin e rasteve individuale, do të thonë me fëmijët dhe adoleshentët. Kryemi këtu të psikologu në shkollë, pasi është edhe tema jonë. Pse pikërisht në nxënësit në përgjithësi të rinjët, adoleshentët e kanë si pikë synim termin psikolog si diçka jo të mirë apo jo të nevojshme, apo një etiketim shumë i keqë? Edhe nëse ndo njëherë ka nevoj dhe për kundër kësaj që ka nevoj për një psikolog? Po thash që është profiliri, ku po mendoj profiliri si u është që ka dhe mungesë të informacione. Jo gjithë e kuptojnë drejt rolin e psikologët në shkollë, dhe shpesher psikologën në shkollë në gjallë një ndjen që do në thonë dishka ka ndodhe dhe nuk kanë regullë dhe na duhet me shku atje, edhe kjo si duket në gjallë shumë frikë të rritë të adoleshentë. Do në thonë që në gjallë edhe atë ndjenjën frika që ata nëse vinë të psikologu atër kanë me qenë të stigmatizuar. Do në thonë ma mërmendja që kjo është një ndër qështje që të rritë balafaqohen, do në thonë që nëse vinë atër kanë më stigmatizu edhe sigurisht kjo e për cilët me ndjenjën të frikes, me ndjenjën turpit, edhe për këtë arsye do në thonë hezitojnë ashtë ta me kërku ndihmë ose konsultim. Presioni shoqërisë. Do është presioni shoqërisë, mirë po që ka shumë rëndësi nështë ta për të rritë, për familjarë, për gjithni, me kuptu që do në thonë konsultimet, puna me psikologun është punë shumë konfidenciale dhe duhet me besu në ato dhe do në thonë kërkimi trajtimit është shumë normale dhe duhet me marë shumë normale dhe me fillu me pranu. Do në thonë është ta mundë me shkumë paralelis kërë shkumë të një mjek
do më thoni mjekësisë përgjithshme ose në internet, qërë të duhet edhe na me fillu me kuptu rolin e psikologut edhe ndimin e ti. Po, shumë nxënës, kemi shumë raste që nuk, dhe më thëmë, përshtaten më ambientin e ri. Si shtjelloni që shtetë e këtila? Do më thëmë, këto e në problemi që na i hosim shumë shpesh në praktikën tonë, po sa që është grupë moqat më të vogla, do më thëmë, momentin ku familjet zhvendosen prej shatit në qytetë ose prej një shkollën, shkollën tjetër, atër sigurisht që kemi edhe problemet e përshtatjes. Në këtë rast të shumë rëndësishme, do më thëmë, që familja me konë shumë i vedishëm, mi ndimu fëmijët, po ashtu si më dhenë si me koni vedishëm edhe sigurisht që në këto rase kërkohet edhe ndihma e psikologut, mi ndimu fëmijët ose të trejot që e mënyrë sa më të mirë, mënyrë sa më adekuate me arritë dhe më përshtatë me ambientin e ri shkullor. Dhe më thonë, shpesh në të situatë atë thmitë edhe të rritë përjetojnë shumë emocionet fëqishme negative dhe po më thonë është shumë rëndësi që t'ju ndihmojmë këty në rastet. E keni ndihmuar deri tani pas e keni pasur raste të tilla? Po kemi pasur praktik raste të tilla. Keni ndihmuar për të, domethënë për të arritur në një hap tjetër, një zhvillim tjetër, ndoshta edhe një përshtatje më të mirë. Ndonjëherë mungon edhe shoqëria, ndoshta edhe presioni i madh ndodh që ata mbesin të huaj në atë vend apo në atë rreth ku gjenden. Po pikërisht domethënë për gjithë në ambient i ri nën kupton një përshtatje të re. Edhe shpeshër disa persona ja rrinë me dalë shumë mirë, do në thonë me menagjur shumë mirë, mirë po jo gjithë mundën. Disa ka nevojë për ndihmë dhe do në thonë një ndër të tyrat e rolit psikologut në shkollë është që në këto raste t'ju ndihmojë të këtyn e fëmijëve ose adoleshentëve në mënyrë që ata sa më mirë me menagjur për shtatjen në shkollën e re ose në ambientin e ri ku ndodhen. Po tani pas jemi në emisionin Insight, çfarë do t'i këshilloje të gjithë adoleshentëve në këto momente sa i përket termet psikologu në shkollë? Adoleshentëve që e fshillojmë është që t'jenë sa ma t'hapur edhe t'përpiqen sa ma shumë që do në thonë me pranu rolin e psikologut, mës t'hezitojnë me kërku ndihmë, mës t'hezitojnë me kërku këshilla. Ne e kuptojmë që moshatartë jonë shumë të rëndësishëm, ata shpesher i ndojnë për vujet e tyre me moshatartë, mirë po shpesher në rastet ose situata që ata balafaquen përveç ndihmës që e marrin nga moshatartë o shumë rëndësi edhe rëndësia ose mendimi ekspertit. Dhe thonë për qështje caktume. Shtu që unë ju këshilloj që me qenë sa më të hapur. Organizata Children for Tomorrow Kosova, ana premton që do të ketë edhe projektet e tjera saj për këtë psikologën në shkollë, pasi ne kemi shumë nevojë, ju thatë vetë që është një term shumë i ri, dhe kemi shumë nevojë të dim, të kemi nevojë për debate, dhe të dim se më të vërdet është të rëndësishëm roli psikologut në shkollë, dhe duhet të vëdisojmë si nga ata, dhe më thënë, më të mëdhenjtë, deri tek ne adoleshentët që është i nevojshëm që një psikolog, së paku një psikolog të jetë në shkollë, në secilën shkollë. Pa tjetër, do në thonë në e cika që organizata Children for Tomorrow ka qenë një ndër organizatat e para në qytetin e Gjakovës që ka marrë iniciativen për kyqin e psikologëve në shkollë. Ne jemi të punun këtë drejtim edhe shpresojmë që në tardë me do në thonë keme pas për krajen edhe kemi mu përpi që roli psikologët do në thonë nësë me kun vështë një fenomen po me kun një përdiqëmëri, do në thonë me kun prezent edhe me pas do në thonë të rritë ku mu adresu, do në thonë me koni adres për të rritë ku ka nevoj për këshëllim, për konsultim, për gjitha. Dhe pas e jemi dhe në fund të emisione dhe të bisede son, qëfar të keni për të shtuar diçka për fund, do një mesaj apo diçka që keni arruar të cekni? Për fund, faleminderit shumë që na keni fitun këtë emision, mendoj që është shumë rëndësis për arsye se mediat luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Edhe në mënyrë vetme që me diskutu për rolin e psikologut, jo vetëm në shkollë, për në përgjithësi është që edhe për mes medjav, me bart informatën të familjartë, të prindrit, të thmit, të mësimdhënësit, për arsye se shpesherë ndoshta problemet që ndronë mirë, për nuk din ku më adresu, ose ku më drejtu. Kështu që neve që kanë ambetet, neve në ambetet, do dhe me të regu për kushtimin nga diçmërin tonë për më ndimu të rive, fmive, prindve, mësimdhënësve, do në kjo është edhe mesazhi jam. Faleminderit shumë që erdhe në emisionin tim dhe njëherë të falenderoj shumë që keni këtë profesion parësisht se për një adoleshent është shumë rëndësi që problemet tona t'i shfaqim diku, t'i adresojmë diku ku është vërtet e nevojshme si një psikolog, të kemi një psikolog qoftë në shkollë apo diku tjetër. Shumë faleminderit dhe suksese më të tjera. Faleminderit edhe për juve, suksese edhe juve.
Atëherë miqtë të dashur, këtu erdhi dhe fundi emisionit tonë sa i përket temës psikologu në shkollë. Ju të gjithë të rinjë, të cilët keni ndonjë problem apo diçka tjetër, mos zgjuroni ta adresoni te psikologu dhe shpresojmë që në të ardhmen secila shkollë të ketë nga një psikolog dhe të ketë që problemet e tyre të shfaqen kërkesa dhe gjitha gjërat e tjera. Ne lëm takim prapë javën e ardhshme në po të njëjtën kohë tek televizioni Syrvision. Deri atëherë, mirëpafshim.